Shkolla Verore e Komunizmit dhe Trashëgimia Komuniste në Shqipëri ka zgjuar interesin e 31 të rinjve që do të ndjekin leksionet në auditorit e Fakultetit të Historisë Filologjisë. Historian diplomat studiues do t'ju mësoj studentëve më shumë mbi sistemin diktatorial në Shqipëri dhe përvoja totalitare në vende të tilla si Gjermania naziste. Zëvendës dekani i këtij fakulteti Andi Pinari tha se studentët janë përzgjedhur nga një komision i posaçëm përbërë nga pedagog. Ne besojmë që edukimi i të rinjve mbi çështjet e modelit totalitar është me rëndësi shumë të madhe për aktualitetin, për të ardhmen, në mënyrë që ne të përpiqemi të ndriçojmë sa më atë periudhë, të arrim të kuptojmë më mirë gjithë ato le të themi ligjësitë që kanë vepruar në atë kohë dhe sigurisht pse jo të flasim, të diskutojmë mbi këto çështje. Projekti shkollave verore mbështetet nga prezenca e USB-s në Shqipëri. Kemi edhe dy lektorë të huaj, i pari është zoti ambasadori i OSBE-s, i cili dhe ai do të flasë pak a shumë për eksperiencën e tij dhe për eksperiencën e organizatës së tij lidhur me le të themi me dashkuan totalitare në vend si Gjermania, dhe po kështu një tjetër lektorë të nderuar që vjen nga Gjermania, zonja Ana Kaminski. Ndërsa këtu jemi në një tjetër klasë të shkollës verore, pedagogët po mësojnë studentëve gjuhën, historinë dhe civilizimin bizantin. Koordinatori i përgjegjës Andi Rëmbeci tha se studentët janë të interesuar për të ndjekur shkollat verore, të cilat po kthehen në një traditë. Për të mësuar, le të themi intensivisht, gjuhën greqishte bizantine, pra të periudhës bizantine, që është përdorur gjerësisht për gjatë një periudhe rreth 2000 vjeçare, sepse një gjuhë që nuk mbeti dhe nuk ndaloi vetëm rënë në perandorisë bizantine, por vazhdoi të përdoret edhe pas perandorisë bizantine në perandorinë osmane. Shkollat verore zgjasin një javë dhe përveç leksioneve në auditore, studentët do dalin në ekspedita në teren për të njohur më tepër të kaluarën në vendin tonë.